Përshëndetje miq të projektit ndërkombëtar të shkollës. Në adresën tonë të emailit na kanë ardhur disa pyetje në lidhje me Google Forms për testimet e fundit të vitit. Disa prej jush kanë pyetur se si mund të vendosim një limit kohor për testimin. Kështu që në këtë video tutorial ne do të mësojmë shkurtimisht disa mundësi për të vendosur një time limit ose një limit kohor për testimet. Siç e shikoni këtu jemi në një Google Forms në formë quizi, të cilën ne e kemi shpjeguar si ta ndërtojmë në një video tjetër, dhe nëse jemi tek responses ose përgjigjet e nxënësve, ju mund ta bëni manualisht ndalimin e kthimit të përgjigjeve në kohën e përshtatshme. Për shembull, nëse kishim lënë për në këtë orë, në orën 10:01 për shembull, kur të shkojë ora, ju mund të zgjidhni këtë opsionin këtu. Dhe tani, pasi ta keni shtypur manualisht, nxënësi nuk do të mund të vinë më me përgjigje. Disa janë të shqetësuar për kopimin nga nxënësit, kështu që nëse ju e vendosni e dërgoni quizin, le të themi 45 minuta përpara, nxënësit ndoshta nuk do të kenë kohë për të ndihmuar njëri tjetrin, por do përpiqen të japin përgjigjet e tyre për testin, dhe koha e shkurtër që nga momenti që ju e dërgoni testin deri në momentin që mbaron mundësia për të kthyer përgjigjet, kjo e limiton disi mundësinë e nxënësve për të kopjuar, që në kontekstin online është ndoshta e pamundur që ta shmangësh plotësisht, por të paktën mund të ndikoni disi duke limituar kohën. Mundësia e dytë, edhe kjo është një mjet që e përdorin shumë mësues në Google Forms, është duke shtuar një add-on, edhe do t'ja u shpjegoj pak. Nëse jemi tek testi siç jemi këtu, shkojmë këtu tek kjo 3 pikat dhe këtu shkojmë tek kjo add-on. Dhe këtu kemi disa shtesa që mund t'i bëni Google Forms, siç mund ta shikoni të formave të ndryshme. Ajo që do të shikojmë ne është kjo form limiter, dhe e instalojmë këtë në kompjuterin tonë. Siç mund ta shikoni, prisni për disa sekonda derisa të krijohet dhe themi done. Nëse jemi këtu, atëherë zgjedhim formën e çfarë limiti do t'i vendosim quizit ton. Ka disa mënyra për të vënë limit, por ne do të zgjedhim date and time. Kështu që në ditën e caktuar të testimit, le të themi do të jetë nesër, ditën e premte, do të vendosim orarin 10 ose 11 paradite, ndërkohë që ju mund ta dërgoni linkun për testin, le të themi nëse do dërgoni në orën 10, dërgojeni në orën 10 dhe do të mbyllet në orën 11. Në këtë dritaren këtu, ju mund të shkruani një tekst në shqip që mund të thotë për shembull ky testim do të mbyllet në orën 11. Dhe ndërsa jeni tek pyetjet, tek përshkrimi, ju gjithashtu mund të thoni tek përshkrimi, ky është testi i 3 mujorit. Testimi do të mbyllet në orën 11. Pas kësaj ore, ju nuk mund të dërgoni më përgjigjet tuaja. Nëse keni pyetje të tjera në lidhje me testimet duke përdorur Google Forms, ne kemi krijuar 2-3 video tutoriale të tjera, të cilat ju mund të shikoni në faqen tonë
në kanalin tonë YouTube. Urojmë të kaloni një ditë të mirë.